Ke marrë zhgënjime nga shoqëria, nga miqtë? Është shumë e vështirë të kesh miq në modernitet, më beso. Secili është për vete, po. Në modernitet çfarë kupton? Tani ditët mas viteve 90? Gjithë bota moderne është shumë e vështirë për të pas miq si. Mm, po. Dhe... Ke pasur më shumë miq në kohën e diktaturës? Jo, s'mund të them që kam pas miq edhe gjithmonë kam jetu vetëm, po problemi është që moderniteti është breakdown, thyerje. Po shpisë time po, e thyn edhe një televizor. Pak të më ke pëlqy që ke mësu prej qëti senit, edhe je njeri shumë i mirë, se më the sot, ja ka të boft mirë, para se ma ardh zarfi. E kisha pasha zotin, e kisha në plan. E pash, unë e lexova, po s'dojsha, unë po. Unë veç kom qef secili me kon vetvetja. Unë qato ja kom thonë dhe Gresës. Oj Gres, unë jo kur të më thoni jo, i flas njerit. Unë s'kom qef me fol njerit kur o nervoz, mas pari. A pe din? Si Mozës, u çova të nesërmen ja thash për ty edhe për Gresën. Po e di. Nër sy krejtve. Tani, secili e kim, as unë e Gresës, kur s'i përzina, kur, kur i ka ato të vetat s'i fuli hiç. Krejt i kena gabime. Perfekt, veç ai nalt. Ja më pëlqeve se ishe tip si une. Si vetja më ke duk. Kur? Cila pjesë? Qato kur më the, a pe din se njeri gabon, po, po. edhe s'është gjo me kërku falje. Se ma të mirë me nejt. Unë e thash, unë pranaj nuk kam qef me gabu, unë e urrej me kërku falje. Se prandaj nuk gaboj, se e urrej momentin edhe vllait po. atë natë që erdhi. Po, normal, e ke Vite zor me kërku falje. Po. E kam siklet, nuk du me po. gabu, nuk du me e çu veten në atë pikë. Që s'ka asgjë me kërku falje, po e kam, nuk du me, me bë veten, me gabu, me... As me justifiku. Se nuk justifikohet ça kam bo. Sa do mund du unë. Ama shumë vendim i mirë me marrë publiku. Hmm? Shumë vendim i mirë. Po dhe vendosin ato. Po, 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 fair. Fair, Për mua është më mirë me dalë tashi. Edhe firma është fair. Po. Më mirë me dal tashi nëse me tamam e, e kam bo, më mirë po. dal vlla edhe se sa Jo, se unë e di, të kisha qenë shikuse, me pa atë moment më kishte dhënë shumë energji negative. Po, po, edhe Arbona tha, a ke pos prej nervozës, s'ka që. Prej nervozës, i kastravecat. o, zot, ata kastraveca, inshallah po rritën. Por As më se me na fol. Edhe pak për inatit Mozës të afrohem, ta dish. Hmm? Pavarësisht se mendoj se e ke zemrën e mirë, kam gabu me ty falja që është gjë mes nesh. Po. Më kupto që edhe pak për inatit saj e bëj. Po, po, prap. Se ma ka heq dikë. Ishallah e ke kuptu që s'jam me to. Ma ka heq dikën që e kam dasht. Se edhe mu, edhe mu, Iliri po më gjuhet shumë, jena çadër, se unë ja kom thonë çadrën, edhe gja që u kuptu dy anë, janë, ah. janë dy anë. Kështu që edhe mu më dhem ajo kur më thot non stop, po hop që unë shpesh herë kom dalë. Kundër. Kundër. Edhe në prime, se. Po, edhe në prime. Edhe ngeli Mozo. S'ka çka, s'jam as me Mozën, Ne këtu jena me tregu veten. Po, as me vërtetu që dikush është i keq, as me vërtetu që dikush është i mirë, veç për veten tonë. Po. Ajo nëse është gabim, e ka për shpirtit vet. Unë e thash, unë atë gjest e kam bo, desha me e provu një herë si është me qenë dhunuse me sha. Unë nuk jam ndje mirë, nëse dikush ndjehet mirë, kur shan, është problem vlla. Po. Edhe jo se e ke, nuk du, ke marrëdhënien tënde me të, bë po, ça dush. Ama nëse ajo ndjehet mirë tu sha dikën, mu më vjen keq për të vlla. Se nuk, unë nuk ndjehem mirë. Normal. Është tmerr. Ah. Tatin. Urinoni. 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 Urino, tate? Merë një për dorën. E, tjerët? Ti e din, edhe momentin kur ishit me dur afër me Adin, asnjë moment nuk të ka ndalu buja. Asnjë moment nuk të ka ndalu, nuk të ka thënë boll. Se kur Kur ishit në krevat te Fakiri, që po. mos e afro dorën që ishte Adi ti, që e ka pa Adin, thash leje boll. Jo me dur afër fytyrës. Asnjë moment nuk të ka thënë leje. Po, dhe. Asnjë moment. Asnjë moment. A kjo tregon shumë vlla, se nuk du me i pa unë dy tje, jo ti, ti dikush që hasëm, dhe nuk Po. du me i pa në atë lloj. Se kur shkon puna me u prek me ka i ka i muhabet, edhe ka shku puna aty. E s'ka loj komplet. Komplet. Situatë. Shumë e rëndë më burë 7 veta. Qa është ajo, Mare? Pilives, Qa të bën ajo? erdhë në papuqe mol. Qysh, e mon papuqe? Mol në papuqe. I lirim mirë ta a është keq? fat. I lirim ta është fat. Erdhë trup për joshtit edhe mol në papuqe. Hajde qëto. Astana s'bën se na? Edhe i liri o që dit. Ti te Blerina. Oh, e kapi. Që e lirit. Ha maj pili ves. Ka qenë situatë e rëndë për krejt. Për krejt. 3 metër ka... Rregullo mikrofonin. Po, po. Vallah, e ka dhe se ku tani zonin ty. 3 metër katror 7 veta, është eksperiment social. Eksperiment. Edhe 7 veta, ma temperamenta që janë këtu. Po. Blerina, ti, Moza, Iliri, unë, Adi, Gresa. 7 vetat ma temperament. Bujaga rregullo mikrofonin. Rregullo bazën, ma jep A, këto? këtë kuqe, ndoshta. Jo, e shile paske. S'du të me prej këtë. Hajtë, shife jerë. Hajde të provojmë. Foli herë, një, dy, një, dy. Një, dy, një, dy, a ka lesh. është se ku mojt mirë këtu, a. Ama unë e di që jashtë, ne të paktën që jena rini me njëri tjetrin i kalojmë. Po. Mu me më prek në nder është different, është ndryshe. Me më thonë të ka ngel nderi në brek është too much. Se vi prej një vendit që nerin e kena janë, ka ndodhë gjana për ato fjalë. Me më thonë mu, qytetare bote që nuk është lokale kjo, nuk është nuk është tradicionale, me më thonë mu, ti njësoj vesh fustanet e shkurtra, pse ke problem? Nuk më gjykon mu kush prej fustanit qa veshi. Se menoj që kam tregu më shumë këtu se sa një fustan të shkurtër. Menoj unë, Normal. O ti e plot shkun që ato. ndodhi. Vi- Vanessa me Indrin. Nga e ja, kem që dalim pak që ato rrina. Po, po. A nga më vëllon tënë? Po gjithë qysh. Duse, ka, e kam një qime flokut adit. Ku miku? Ja. Qive. Ka ngel kapuç. Ku e ki ti këto? Hmm, e kom atje. Ku? E kom nis me kepën e. Kom të isha, po e kom po dhe vizatimi me nisha që i bojnë ata dizajnerat. Edhe thash na vrajtën. Hajde mu vro, stili mu vro. Edhe tani e bona, e bona dhe dikum, po më ndihmon edhe uja nese. Po, e qepim. Sa të dua unë ty, të mira. O, ma duse. Edhe gëllapën e jam. e mungon. Nëse tash nështë ajo për tesha, Zatu mirë. po nështë ajo për tesha, po për ë, arkitekturë veç nuk ka shumë dallim. Pas ke bo do banesa që do. Tash mos po na i bin Edhe që kjo e tja. fort. Po sh. Blu, Sport, blu, po. sport. A ngjyra tona. Allah, Allah. Në qonë të altin. Sa të dua unë ty. O ma du se le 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 le. Gjoko venda jam e Calvin Klein. Where the Where the Calvin Klein është? Mëre. Jo, jo, jo për zotin. Po thjesht du me ditë ku e kam, se kam gjëna të tjera. Po. Mirë do që me e pas. Po. Sa të dua unë ty. O, a du se le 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 la. Mirë që teshat i kam valixhe paktën, a që sa mirë nuk gjova sot me i heq? Jo, shumë mirë. Sa të dua unë ty. Të vlejti për një gjë. Po. Që mos me gjë. Edhe janë të mira. Shof që e ka këtu.